Nidhët prell, Shaboni, dita fundit me Tottenhamin, këna vendos me largu për Tottenhamin. Para se me largu për Tottenhamin, e këna bleni kjerë shumë, shumë të fort, edhe këna bleni të diskotek, do më thonë këna bo biznise tona. Shkojnë a mas pari të këshyru kjerën tonë, tani mas kjerën shkujnë a diskotek, të këshyru se që farë diskoteke, bro, e këna bo. Kështë që, këshyru në bro kjerën, edhe shimi tani. Mora kirë në ri, edhe vendosa me shku të një diskotek, të një party që po majke. Do me thonë, du mjë kalzu juve shpejt e shpejt që e kom bleni diskotek. Do me thonë, kena bu pare qatë shumë që s'po kena ku milion, edhe kena vendosa me bleni diskotek. E kena parku kirë në ri, edhe kena hi mrena në diskotek me këshyrë se qëfar diskotek e kena bu. Kështu që shkujnë mrena edhe të këshyrë më ka dalje se qëfar është. Hinëm diskotek edhe hajde pëqujna një shotë në qëllim. Të pijavëm pak edhe të kolëm ne në diskotek. Të që shkojna këshirëni qysh është mrena. Qëfar atmosfere është mrena në diskotek me Shabonin e pijaftë. Jena onë shpe, e kena kry nejen, ja kena ras një gjëmë të fort. Kërna qumë tane një nxes, u dasht me shku me në shku kontratën se nga ka lypë Milano. Do me thonë jena ndru, i kena vesh teshat e reja, jena vesh ndryshe prej ditve tjera, nuk kena vesh si koler, për jena vesh pak ma serioz, edhe se kena pas me shku me në shkru kontratën. Kështu që djem, që kjo është Shaboni, edhe të shkojna të nënshkujna kontratën me Milanën, do me thonë për të të nëhemi të më nuk jena, të shkojna në Milanën djem, edhe t'ja njësëm një karierë 3, një video 3, një serial 3, do me thonë të ashtina në Milanën Itali, edhe të qyna në Milanën të me fitu Champions League-ën, kështu që djem, shpërse që ka pëlqy njerë editimi edhe senet me Shabonin, kështu që shkojna në FIFA edhe të këshyrim se qa po ndodhë me Shabonin. What's up shipe, jam prë në gaming, edhe sonte jena të lu me Shaboni, jena këthy apet me karrierën e Shaboni, do me thonë e transferu në Milano. Du mi spjegu juve një herë diçka. Qyshe qeni emrin lojtarit tash e kam Berisha, do me thonë emrin për emrin tem. Edhe du mi ju spjegu diçka, karriera Shaboni të më ka ndodhë një farë gliqe me FIFA edhe mu ka shly karriera Shaboni, do me thonë Shabon Pëllusha ma nuk është. A ma e kom pos një karrierë pare një 4 muje që ja kom nis, edhe jem të e vazhdu qatë karierë, do me thonë overall është i njejtë se i Shaboni, 81, edhe me Shabonin e kena po 81, edhe nga të ljullë Milano, do me thonë me Shabonin epizoda fundit të konë që jena të dosh mu transferu, edhe tash epizoda rej është që jena transferu në Milano, do me thonë Shabon Pëllusha ma e karierë nuk është, gjësht e kombo një Shaban tjetër, do me thonë një lojtar tjetër, edhe jena të luë për Milanën se më ka duhet një glitch edhe ajo më ka shly. Kështu që shkojna në lojën e parë kundër Sassuolos edhe të këshyrim se që ka po bojna. Ani si loja jena kundër Sassuolos, jena të luë për Milanën, e kena ndru ekipin. Tottenhemi nuk nashtikën lojë,
E kanë ndruar ekipin, jena me Shabanin, shkojna Shaban. Shuto, çfar shuti, katastrofë. GG, ade. Çfar shuti, katastrofë. Dy shuta, katastrofë i kena bu. Offside për neve, djemë, offside. Shkojna mësi, shuti unë. Shit. Mësi a jonë tjetra mësi, tjetër shot, shuti katastrofë, katastrofë djemë. Pasimi shuti, 1-0 e kena bu një asist. E kena bu një asist me Shabanin, shkojna të ekshyrëm në pjesën e dytë se qka po bojna. Ja shtyna Rusilonit, shumë mira këna pasu, hajde këthejmë për mas. Perfekt, shuti jonë. Shtylla, gol, djenë, 2-0, far, shtylla e këna rukë. E këna trëndit shtyllën, krejt. Do me thonë, që kjo ke djenë për lojën e parë me Milanon, lojën e parë këndër Sassuolos, edhe shkujna shpejt lojën e dytë. Dytë është derbi kunder Juventusit, edhe shkojna dje me highlightsat të këshyrum se që ka bo Shaboni. Shute jon e ka mbrojt. Hajde, edhe një mësi, pasojna. Shuto pion tek. Shuto, bravo! 1-0 dje. Paketa, Lukas Paketa ka dhe ngull. Musio! Për pak, ej, për pak. Musio tjetër! Ja ka vjerë! Shes fargole! Lukas Paketa! Qfar gole! E ka vjerë në qësh, aja vlenë me këshyre dhe njerë këtë gullë. Ka! 2-0 dje, me këna bu një asist me Shabanin. Pjesa parë o kryjë që nga pjesën dytë. E kena mundësin që të pënisëm. Pënisëm për para. Hajde gola jonë. Me, oh my god, me kryjë nga kam blojta. Së për mujna me lanë gollë ma. Pasojnat për para, fuck.
Shuti! Çfarë shuti, katastrofë! Ajde, mundësia jonë! Bra! Oh! Oh my god! Menova që gullë ka shtu u gëzu, bro. Edhe shuti tjetër e mbrojt, edhe që të shëtë, bro. Nuk po mujna me lanë gollë. Nuk po mujna me lanë gollë. Po kena shansat të fort, apo... Edhe një shut tjetër, a pet e mbrojti. Qfar shut, atë dopt, a? Ok, djem, është minuta e 90, edhe 2 minuta na kanë met. Jena gati me kry lojën, e fitu lojën e dytë, e kena kundër Juventusit. Një, dy asista më duket, një asist e kena bo. Hajde në tajtë për tjelëm që nësi, okej. Që kjo ke për qëtë epizod, isha dhe ka pëlqy epizoda. Nësë ju ka pëlqy, bënë like, mësërën e bëllë like, subscribe, edhe komentoni djem, sa ma shumë komente, sa ma shumë lojka, edhe sa ma shumë support. Faleminderit shumë që e keni këqyrë, shkojnë adjem në videon tjetër.